Masi kom vazhdu në Shqipni, televizioni i parë që mu më ka thirë ka qenë TV Nishi. Dhe më thonë që kjo është që televizioni ju më ka thirë me njëherë pas Shqipërisë, edhe më ka ardhë shumë mirë që kom qenë një prej emisioneve që kanë qenë atëherë të verës, mirë po do të me pas një farë përgjegjësi edhe moderatori që shkon darsëm, nuk është vetëm me kap mikrofonin me fol, është ajo pjesa jote që fol që dohet, e man atmosferën, pra ndaj jo në gjithmonë për që të arsye shkoj me skenar, dikush thot, a ti shko me skenar se nështë nuk i fjalor, nuk i oratori që me fol, jo për fjalor kemi falë Zotit. Është e kundërta në fakt, a? Po, Je më i po, përgatitur gjithmonë? Është gjithmonë ajo që shkoj edhe e di vendin tem ku e kam. Vjen një musafir thot, apo ma lexon qiturim, thon, faleminderit shumë, urimin e ka këngëtari. Gjithmonë ka qenë ashtu, e di dhe më thonë pozicionin tem, nuk i hin hak kërkujna, kryesorja është që familjarët edhe çifti mundohet të kënaqem. Andaj përveç pjesës moderimit, të organizimit, edhe të atmosferës, thutë jam i shtëpisë tyne, nuk nana kur të. Pse është i rëndësishëm një moderator në një darsëm? Unë gjithmonë se tash pi bjen se me livdu punën tem, po për të tregoj pse është e rëndësishme. Me qenë se ekziston si punë edhe. Po, është një renditje që bëhet në dasëm. Momenti që ti ulesh mas 5 viteve, apo mas 10 viteve, mbledhesh me familjen tane, hajde përshojna me këshyrë CD-në e dasmes, kur e sheh që e ke pas një renditje të kënaqet edhe syri kur e sheh. Që kjo është ajo e para. Pastaj, po flas për kanagjegje, kanagjegjet i kemi këto hyrje që bohen nusja vet, me prindrit, me motrat, vllaznit, halla, teze, daj, varësisht sa e zgjasin ato dëshirën. Momentin që u hi, për shembull, për para më vitit 2022, që është hi nusja në sallë me prindrit, janë kanë të vallëzu do gra që aty në mes, nuk është marrë vëmendja 100% të nusja, janë hi, kanë dalë për para do fmi do gra, se ka pas vëmendje që është do të me pas. Pra s'ka rregull në një farë mënyre, Ka pas rregull. Momentin që është moderatori, unë i uli krejt mësafirën në vend, e bëj një I bëj me ren. E bëj një tekst për shembull për prindët e saj, për motrën, ka njerë që i lidhi edhe me tekstin e këngës që kom lëshu me njëherë, për shembull te motra, motra është i lash për zemër, me njëherë mas nanës është i dytë emër, se di që kam lëshu kënga e shyretit, prandaj ose tekstet e mia, qaj është e mira që kur të hinus janë sallë, është vëmendja 100% të ajo, edhe tamam bëhet xhirimi mirë, unë e di edhe këta djem që janë këto, sa e rëndësishme është kamera në dasma, sidomos kur dalin tamam detajet mirë, ose kur hin çifti në sallë, ata që janë dalë jashtë sof me mu fresku pak apo me pi ndonjë cigare, unë dali lajmëri, them, apo vazhdojnë brenda se edhe një 5 minuta ka me hi çifti në sallë. Thonë, i shti këtë musafir brenda. Ata që shoh që s'po dojnë me hi, i thon menaxherit të restorantit 5 minuta sa e ka çifti vallëzimin mes, mi bllokon dyrt. Nuk i lë me hi brenda? Ja, 5 minuta derisa të vallëzon çiftin mes. Nuk keni dash më dëgju, unë ju luta me të mirë, 5 minuta ti ke me qëndru jashtë, se është dikush për me thonë, qa kjo nuk ka normali, jo është shumë normali se momenti që çifti hin sallë, ata e kanë prit një vjet me bo qatë hyrje, e kanë planifiku kangën, e kanë planifiku vallëzimin e tyre, edhe me hi dikush ashtu, kur të këshyrin kasetin, o hi një njeri, një fmi, nuk del shumë mirë. Pra me fjalë të tjera një spektakël në veti. Tamam një spektakël i vërtet pa e të pru. Normalisht, po, unë gjithmonë e kam ideja të ndryshme.